أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Më të vërtet falëndërimi i takon vetëm Allahut subhanahu wa ta'ala. Atë e falëndërojmë dhe prej ti falje dhe ndihmë kërkojmë. Atë të cilën Allahu subhanahu wa ta'ala ka udhëzuar nuk ka se kush ta humbë. Atë që Allahu e ka humbur nuk ka se kush ta udhëzoj. Dëshmoj dhe deklaroj që vetëm Allahu i vetmi dhe pashok është ai që e meriton adhurimin, dhe si Muhammedi alaihi salatu wa salam është rob dhe i dërguar i Allahut azza wa jalla. Lejna Allahu subhanahu wa ta'ala dhe dihmin e ti në këtë dit, insha Allahu ta'ala, do ta veçojmë për të folur insha Allah aqësa është mundësia rreth shpjegimit të ajeteve kuranore. Para se të hymë tek shpjegimi i sureve, e shohë më rëndësi dhe dobi të shpjegojmë diçka rreth Kuranit Kerim. I kam mbledhur rreth 18 çështje apo tema, të cilat i shoh të domosdoshme të diskutojmë fillimisht rreth tyre në formë të shkurtuar, aq sa i përshtatet mezhdisit. Dhe pas këtyre temave, insha Allahu ta'ala, të fillojmë në shpjegimin e Kuranit, duke u bazuar tek librat e tefsirit me argumente të sakta insha Allahu ta'ala. Këto tema të cilat i kam zgjedhur për librat të ndryshëm të cilat trajtojnë temën ose dijen e cila njihet si ulumul Kur'an, shkencat e Kur'anit. Të cilat mund të cilësojmë si hyrje në dijen e Kur'anit. Një hyrje për fillestarët, për të kuptuar historinë nëse mund themi të Kur'anit dhe rënditjen e dijes që është në Kur'anin Kerim. Fillimisht, tema e parë është Al-Kur'anul Kerim, u ta'rifu Kur'ani Kerim dhe njohja me të. Pika e dytë ose çështja e dytë, meseleja e dytë është El-Wahju, shpallja. Do të flasim me lejen e Allahut Azza wa Jall se çfarë quhet shpalli.
uahdur. Meseleja tret, zbritja e Kur'anit, si zbriti Kur'anit, cili ishte ajeti i parë që zbriti në Kur'anin Kerim, dhe cili ishte ajeti ose pjesa e fundit që zbriti në Kur'anin Kerim. Meseleja e katërt, flasim diçka rreth shkaqeve të zbritjes. Si dihet, Kur'ani ka zbritur me shkaqe. Meseleja e pestë, el Mekkiu o el Medeni, të flasim për ndarjen ose një lloj që njihet Kur'ani i cili ka zbritur në Mekke, pra pjesa e Kur'anit e cila ka zbritur në Mekke, dhe pjesa tjetër e cila ka zbritur në Medinë. Dhe si përkufizohet kjo çështje. E gjashta, jam'u al-Qur'ani wa tartibu. Mbledhja e Kur'anit dhe radhitja e tij. E shtata, i'jazu al-Qur'an. Mrekullia e Kur'anit. Mrekullitë e Kur'anit Kerimit si ndahen, si janë të radhitura, në cilat fusha ekziston kjo mrekulli. Meseleja tet, el emtharu fil Kur'an, shembuj që ka dhënë Allahu subhanahu wa ta'ala në Kur'an, si trajtohet, çfarë do bie kanë këto shembuj. Meseleja nënt, el kasasu fil Kur'an, historit në Kur'anin Kerim. E dhjeta, el aqsamu fil Kur'an, betime, dhije që Allah subhanahu wa ta'ala në shumë sure betohet, ma dhije të këshumë sure fillon dhe me betim. Betohet Allah subhanahu wa ta'ala në disa gjërë. Ka sure që kanë tre betime, ka që kanë dhe gjashtë. E dikush më shumë, e dikush më pak. E një dhjeta, el muhkam u el mutashabi. El muhkam u el mutashabi, kjo meseleja, insha Allahu Ta'ala do të trajtohet, dhe në trajtimin e ti, do të caktohet fiks përkëthimi i fjales muhkam dhe mutashabi. Por dhe përkëthimi që mund t'i përshtatët, se që mund të kujtojmë, është ajetet e cilat janë të qarta dhe ato të cilat janë të pa qarta për disa njerës. Ose ajetet e cilat janë të ngjashme, të përsëri. El am, o el khas. Meseleja 12, ajetet kuranore të cilat janë të përgjithshme. Flasim për çështje të përgjithshme. Dhe ajetet e tjera të cilat veçojnë nga këto çështje të përgjithshme, gjëra të cilat janë të përgjithësuar i veçojnë. Qoftë kjo me Kur'anin, qoftë kjo në raport dhe me hadithin e pejgamberit alayhi salatu wassalam. Se duhet ditur, mos të argumentohemi me diçka argument të veçantë për një çështje të përgjithshme. Gjithashtu, an-nasi huwa al-mansub. An-nasi është fshirës. Wal-mansub dhe i fshirë. Dhe llojet e fshirjes në Kur'anin Kerim. Do të thotë para se të plotësohet Kur'ani. Ka zbritur ajete, Allahu subhanahu wa ta'ala më pas i ka fshirë të ajete. Disa nga të ajete janë fshirë krejtësisht dhe nuk ndodhen në Kur'anin Kerim. Disa të tjera janë fshirë, por ndodhen, lexohen në Kur'anin Kerim, por nuk kanë gjykimin, gjykimi është fshirë. Dhe kanë ngelur thjesht të cilë. Dhe për këtë të flasim diçka insha Allahu ta'ala në bazë të asaj që i përshtatet të gjithë. El mantuku wal mafhum. Fjalët japin kuptim. E disa kuptime janë të qarta, dhe disa kuptohen. Pra qartësia e fjalës është ajo që mbart me vetë fjala në aparencën e saj. Ndërsa ajo tjetra e cila kuptohet në mbrëmjen e fjalës nga domethënia e kësaj fjale është kjo dhe kjo tjetra, kjo quhet ajo pra e kuptuara, el mefhum.
Insha Allah ta'ala do ta shpjegojmë në kohën kur t'i vi, insha Allah. Nëse leja 15, nuzullu l'Qur'ani ala sebaati ahruf. Ka zbritur Kur'ani me 7 dialekte. Në të flasim, e të ti hadithin, rreth qiraateve, ledzimit, format e ledzimit Kur'anit të tërë. Edhe djetarëve me të njohër të kjo fush e l'Qurra. Meseleja 16, tefsiri Kur'anit dhe bazët e tefsirit. Që të e diku, këto mesele, që i kujtuam për mbledhin një farë usuli, parimi, themeli për shpjegimin e Kur'anit. Meseleja 17, rrasim për tefsirin dhe për te'uilin. Çfarë kuptimi ka fjala tefsir, që do të shpjegimi Kur'anit, dhe fjala te'uil, që do të thotë po prapë me kuptimin tefsir, por se ka gjithashtu dhe një kuptim tjetër, dhe rëndësia e tefsirit. Tefsiri pra është dija e shpjegimit Kur'anit. Meseleja 19, mirësit që ka leximi i Kur'anit. Fadlu qiraat al-Qur'ani wa tadabburi. Pra, mirësia që ka në leximin e Kur'anit dhe në përqendrimin gjatë leximit, pra mësimi i dijes së tij. Këto janë 18 mesele të cilat mendoj inshallah taala për secilën prej tyre të flasim me fjalë të qarta, të shkurtëra, të cilat i përshtaten nivellit të mezhlisit, insha Allahu ta'ala, dhe të cilat i japin një dije rreth Kur'anit, njihen besimtarët, insha Allahu ta'ala, dhe librin Allahu subhanahu. Më pas që, kur të flasim për shpjegimin, tefsirin, ndo një faqe nga Kur'ani Kerim, detyrimisht gjatë mësimit, përdorën terma, fjalë, të cilët kihet nevoja për t'i shpjeguar. Dhe mendoj se kjo hyrje në tefsir realizon insha Allahu ta'ala qëllimin e lehtësimit të kuptimit të mësimit të tefsirit insha Allahu. Sa të zgjasë kjo hyrje te nuk e di, insha Allahu ta'ala ne vazhdojmë, të janë 18 mesele të cilat kanë nevoj për të trajtuar, dhe janë të domosdoshme. Nuk janë vështira për të kuptuar, ndoshta një person që dëgjon thotë të janë temat vështira, nuk janë vështira. Për të kuptuar që ai Kurani i cili ka zbritur në Mekë quhet Mekkiun, dhe ai i cili ka zbritur në Medinë quhet Medeniun, si kanë njohur dietarët, në fjalë se kanë bërë diferencën, po aji cili ka zbritur në Mekke pas qërijimit të Mekkes, që i bjen pas hijretit, qëfar quhet, quhet Mekkiun apo quhet Medeniun, dhe qëfar kjetë për qëllim me këtë ndarje, nuk janë çështje të vështira. Vështirësia mund të ekzistojë tek disa terma, të cilat ndoshta nuk mund të përkthehen në formën e duhur në gjuhën shqip, për mungesë të aftësive, të mija në gjuhën Shqipe, plus dhe për mungesën e aftësisë të gjuhës Shqipe për të përballuar dhe thot gjuhën Arabë. Por, nëse do të përsëritet, dhe kjo është forma jonë gjatë mësimit dhe shpjegimit, mendoj se insha Allahu ta'ala nuk do të ketë vështirësi. Fillimisht, ajo që ka është më rëndësi të kujtohet rreth Kur'anit Kerim dhe njohjes me Kur'anin është mirësia e Allahu subhanahu wa ta'ala ndaj njerëzimit. Fadullahi subhanahu wa ta'ala ala l'insanija. Është mirësia e madhe që Allahu subhanahu wa ta'ala i ka dhënë njerëzimit, ka zbritur
dhe Rasulin sallallahu alaihi wasallam, Kur'anin, udhëzim për njerëzit. Allahu Azza wa Jall nuk e la njeriu të jetoj i lirë dhe ta zgjedh të mirën edhe të ndalohet nga e keqja në bazë të përcaktimit të çështjeve në logjikën e tij. Pra njeriu, nëse me logjikën e tij arrin dhe cakton çështjet i ndan që kjo është e mirë dhe kjo jo, dhe nëse ai ja qëllon në përcaktimin e këtyre çështjeve, cilat prej tyre janë të mira dhe cilat janë të këqija, përsëri ai nuk ka marrë shpërblim, sepse shpërblimi dhe ndëshkimi është i bazuar në bazë të argumente. Kjo vjet re qartë se Allahu subhanahu wa ta'ala nuk e la njeriun të realizoj udhëzimin në bazë të mençurisë dhe aftësisë së tij. Allahu subhanahu wa ta'ala e ka krijuar njeriu dhe ai ka logjik. Logjik me të cilën përpiqet të sistemoj çështjet e jetës së tij. Por kurse si Allahu azza wa jall nuk e la këtë njeri të mbështetet tek logjika e tij për të zgjidhur çështjet e ahiretit të tij. Dhe dërgoj tek njerëzit të dërguar. Për këtë thotë Allahu subhanahu wa ta'ala, u rusulen mubeshirine wa mundhirin, li alla yakuna lin nasi ala Allahi hujjatun ba'da rusul. Kemi dërguar të dërguar për gëzues dhe paralajmues, me qëllim që njerëzit mos të kenë asnjë arsyetim tek Allahu subhanahu wa ta'ala ditën e gjykimit. Ajo çka e largon për njeriu arsyetimin tek Allahu azza wa jall, pse ai nuk ka besuar, nuk është ekzistenca e logjikës së tij, por është ardhja e të dërguarve të Allahu subhanahu wa ta'ala. Nëse normalisht për kuptimin e shëriatit është e nevojshme që njeriu të ketë kapacitet për të kuptuar fjalën që i flitet. Por kurse si, me këtë kapacitet ai nuk mund të arrijë të vendosë ligje me të cilat të përmirësojë çështjet e ahiretit të tij. Në Allahu subhanahu wa ta'ala i dërgoj të dërguarit dhe me ardhjen e të dërguarve të Allahu subhanahu wa ta'ala, asë njëri nuk ka arsyetim, pasi ati të këtë ardhur argumenti, nuk ka arsyetim për devijimin e ti, por duhet të zgjellë udhëzimin dhe të besoj, praktikoj atë që ka mësuar dhe dëgjuar nga të dërguarit Allahu subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu, dihet se Allahu azza wa jall me zbritjen e shpalljeve dihet se nga ushtet e besimit është të besosh tek librat që Allahu subhanahu wa ta'ala të zbrit. Kurani është libri Allahu azza wa jall i fundit i cili zbriti mbi Muhammedin sallallahu alaihi wa sallam. Por para Kuranit ka libra të tjerë, ka broshura të tjera, të cilat kanë zbritur mbi të dërguarit e Allahut subhanahu wa ta'ala. Këto libra, këto shpallje, këto brashura, kanë ardhur në kohë të ndryshme. Dhe ardhja e këtyre librave, zbritja e kësaj shpallje, ka qenë e përshtatshme për çdo kohë, për nevojat, për zgjidhjet e problemeve. Derisa Allahu subhanahu wa ta'ala zbriti Kur'ani Kerim, që është libri i fundit i cili zbriti mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dhe zgjidhje për çdo problem ila yawmil qiyam, deri ditën e gjykimit. Rasuli alaihi salatu wassalam tek një hadith që e transmeton Imam Buhariu dhe Muslimi fi sahihaihima,
thot, mëthali wa mëthalu l'anbijai min qabli, ke mëthali rajulin bëna bejten, fa ahsanahu wa ajmalahu, illa mëvdi'a labinatin min zawijetin, fa gjaala nasu jatufuna bihi, wa ja'gjabuna minhu wa jakuluna, lawla hadhihi l'labina, fa ana l'labinatu wa ana khatamun nabijina. Shembulli im, thot Rasulli alaihi salatu wa salam, dhe shembulli i të dërguarve të Allahut subhanahu wa ta'ala për para meje, është si shembulli ati burit i cili ka ndërtuar një shpi, e ka përsosur dhe e ka zbukuruar shpinë e ti, vetëm se një vend në cep të shpis ka lënë një tund pavendosur. Kalonin njerëzit dhe tonë, pra asa e bukur ke shpi, sikur të ishte dhe kjo tullë. Kjo pjesa e cila ka ngelur pa plëcuar, pra asë sikur të ishte dhe kjo pjesë. Fe ene lebinë, të të rëzuri alihi salatu vë sëram, unë jam kjo pjesë, pra e cila ishte e mamë. Wa ana khatamun nebijinë, dhe unë jam vula e profetë. Pra, Muhammedi sallallahu alihi vë sëram, është i dërguar Allahut subhanahu wa ta'ala, i fundit, mi të cilin zbriti Kur'ani, libri Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe si i dërguar i fundit, si liber i fundit, Allahu Azza wa Jall, edhe Kur'anin dhe profetësit e Rasulit alayhi salatu wasalam e bëri përfshirëse. Allahu Azza wa Jall e zbriti Kur'anin kërin përfshin çdo çështje për të drejtuar, për të gjykuar çështjet që njerëzit kanë dobi në jetën e tyre dhe në ahiretin. Dhe Muhammedin alayhi salatu wasalam e bëri të dërguar tek i gjithë njerëzimi. Për këtë thotë Allahu subhanahu wa ta'ala, qul ya ayyuha an-nas inni rasulullahi ileykum jami'a. Thuaj o Muhammed, thuaj njerëz. O ju njerëz, unë jam i dërguari Allahut tek ju të gjithë. Pra Muhammedi alayhi salatu wasalam është i dërguari Allahut subhanahu wa ta'ala tek gjithë njerëzit. Tabarakalladhi nazzala al-furqana 'ala 'abdihi liyakuna lil'alamin nadhira. Ila tasuar qof Allahu subhanahu wa ta'ala i cili zbriti mbi robin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam Kur'anin al-Furqan. Që zbriti mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam robin e tij, pra zbriti Allahu subhanahu wa ta'ala mbi robin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam Kur'anin liyakuna lil'alamin nadhira. Që të jetë për të gjithë njerëzimin pare mëmës. Wa kana kullu nabijin ju ba'athu ila qawmi khasatan wa bu'ithu ila nasi kafatan. Trasfëton imam Bukhariu dhe muslimi fi sahiha i hima, se Rasul alaihi salatu wa salam ka thënë, u'titu khamsan lem ju'ta hunna ahadun min qabbi. Me janë dhënë mu 5 gjëra të cilat nuk janë dhënë askujt për para me. Edhe ka kujtuar nga këto 5 gjëra, o buitu ila nasi ka fetën. Jam dërguar të gjithë njerëzit. O kullu nebijin kërë ju bathu fi komihin khasotën. Gjdo i dërguar u dërgonë të këtë populli ti në formë të veçanë. O buitu ila nasi ka fetën. Ndërsa unë jam i dërguar i Allahut tek gjithë njerëzit. Pra, profetësia e Muhammedit alayhi salatu wa salam përfshirë se për të gjithë njerëzit. Gjithashtu Allahu subhanahu wa ta'ala thotë në Kur'anin Kerim, ma kana Muhammedun eba ahadin min rijalit, walakin Rasulallahi wa khatamen nëbijin. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam nuk është babain të njerit për jush, por se është i dërguari Allahut dhe vula e profet.
da se tek sahih al-Bukhari dhe sahih Muslim nga Abi Hurajra radhiyallahu ta'ala anhu ka than se Rasul alayhi salatu wa salam ka than qala kanat banu Israil tasusuhum al-anbiya kullama halaka nabiyun khalafahu nabiyun وإنه لا نبي بعدي وسيكون خلفاء فيكثرون قالوا فما تأمرنا قال فو ببيعة الأول فالأول أعطوهم حقهم فإن الله سائلهم عما استرعاهم رسول عليه الصلاة والسلام كترغورس بنو إسرائيل u udheshnin, u drejtonin nga të dërguarit e Allahut. Kanët të susuhum el enbija, i drejtonin ata profetet. Të parët e tyre ishin profetet. Kullema heleka nebijun, halefa hu nebijun. Gjdoherë që vdiste një i dërguarit e Allahut, Allahu subhanahu wa ta'ala dërgonte një të dërguar tjetër. Deri sa erdi, pra, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, i cili është i dërguari i Allahut subhanahu wa taala i fundit, dhe për këtë të Rasul alaihi salatu wasalam, wa innahu la nabiyya ba'di. Dhe dijeni se nuk ka të dërguar, nuk ka profet pas meje. Pra, Rasul alaihi salatu wasalam është i fundit. Atëherë si do të drejtohet çështja e umetit, ose e kunu khulefa, do të ketë prijes shteti të cilët do të pasojnë, pra, Muhammedi sallallahu aleyhi vësallem në përgjësin e ti, në umetin e ti, pra, në umetin e Muhammedi sallallahu aleyhi vësallem. Dhe do të ketë për këtyre khulefave të parëve të shtetit, të cilët do të aprishin ullëzimin e tyre, pra nuk do t'jenë në formë të duhur, si që duhet të jenë në përgjësin që Allahu subhanahu wa ta'ala i ka thënë. E sahabët i ka thënë, fama të amuruna, e qëfar në urdhëronë nëse vjena ju ditë, e shojmë këta të parë, të cilët nuk ecin në formën e duhur. Përgjami alihi salatu wa salam i ka thënë, fu, bi bejatil awali fel awali. Jepjani beslidhjen të pari e më pas tjetër. A'truhum haqqahum, jepjani atyre të drejtat e tyre. Fe inna Allahe sa iluhum amma starahum. E dijeni se Allahu subhanahu wa ta'ala do t'i pyes ata për përgjësin që i ka dhënë atyre. Dhe kjo hadith ka argument se nuk ka dy khalife në një kohë, sepse i jepet besat të parit, e më pas tjetrit e kështu më ratë. I jepet atyre besat, dhe i jepet e drejta atyre, e Allahu subhanahu wa ta'ala do t'i pyes ta njerës për përgjësin që ata kanë pasur. Në lidhje me përkufizimin e Kur'anit, el Kur'an i nga fjala qara'a. Qara'a dhe të thot ledzoj. Qara'a në gjuhën arabe përdoret për mbledhje bashkim. Wal qira'atu ledzimi, pra, mbledhje e gërmëve dhe e fjalve njëra me tjetërën gjatë ledzimi. Pra da quhet qira'a. Wal Kur'anu fil asli kel qira'a. Kur themi el Kur'an, është njësë si kur themi fjallën el qira'a që dhe të të ledzim. Masdaru qara'a qira'atun, nëse qara'a qira'atan më Kur'anën. Pra është rëng e fjallës dhe të të ledzoj, ledzon, pa ledzim. Allahu subhanahu wa ta'ala e ka përdorur këtë fjallë. Pra, Allahu subhanahu wa ta'ala e ka kujtuar këtë fjalë në Kur'anin e Kerim, inna alejna gjem'ahu wa Kur'ana.
ne do ta mbledhim atë në gjoksin tën dhe ta lexosh ti atë. Fa idha qara'nahu e kur ne e lexojmë atë, pra ku e lexonte Xhibrili, fattabi' Qur'ana, pasoje leximin e tij. Qur'ana, pra qira'atuhu, leximin. Fjala Qur'an do të thotë lexim. وقد خص القرآن وقد خص القرآن بالكتاب المنزل على محمد صلى الله عليه وسلم فصار له كالعلم الشخصي فعلى القرآن اشبتوار سيامر نفورم تبجان پر لبن تجيلين كازبريدون بمحمد صلى الله عليه وسلم ديس اشبر سيامر اي پروتشم پر تليب ويطلق بالاشتراك اللفظي على مجموع القرآن وعلى كل آية من آياته قرثني فعلا القرآن منتجو القرآن يجيث القرآن بتجيث آيات دي نا سورة فاتحة ديرتك سورة الناس إذا منتجو جدو آية بريتي جدو بيس بريتي منتجو القرآن ذا بركتان كثر الله سبحانه وتعالى وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا e kur të lexohet Kurani, dëgjojnë atë me vëmendje. E normalisht që nuk lexohet i gjithë. Po idha kuria al-Kur'anu, nëse lexohet Kurani, pra i gjithë emërohet me këtë emër Kur'an, po edhe një pjesë prej tij mund të emërohet pra me emrin Kur'an. Disa nga dietarët e tefsirit ose dietarët e shkencës të Kurani kanë kuptuar shkakun se nga shkaqet që është quajtur Kurani Kur'an është se Kurani ka mbledhur të gjithë parimet, bazat kryesore të gjithë librave që Allahu subhanahu wa ta'ala ka zbritur më parë. Kjo pa dyshim se është e vërtetë. Ma dje, në Kur'anin Kerim, Allahu Subhanahu wa Ta'ala të regon wa nazzelna alejke l'kitabe tibianen li kulli shej. Ta kemi zbritur në ty librin l'kitabe tibianen li kulli shej, qartësues për shdo gjë. Në Kur'anin Kerim ka sqarim për shdo qeshtit. Kështu që në të është bashkuar dia, dobia, uzimi dhe shdo e mirë që është për njerëzit. Allahu Azza wa Jalla thot: "Ma farratna fil kitabi min shay". S'kemi lënë asgjë të mangët në librin tonë. Ktu bëjmë një shpjegim të vogël që mos të dalë në njëri dhe të thotë se në Kur'an janë shpjeguar dhe ligjet e fizikës. Bëhet fjalë që në Kur'anin Kerim është shpjeguar çdo gjë e cila është e dobishme për njerëzimin në jetën e tyre që jetojnë të ulëzuar larg errësirës. Se ky është qëllimi i zbritjes së Kur'anit, të dalin njerëzit nga errësira në dritë dhe të realizojnë në formën më të mirë shpërblimin në botën tjetër. A ka në Kur'anin Kerim ligje të cilat ja konsiderohen sot nga ligjet e fizikës? Ka. Dhe ndoshta në shumë fusha të jetës ndodhet diçka e shpjeguar në Kur'anin Kerim. Por dihet se ky libër nuk është libër siç e cilësojnë disa libër mjekësie, libër fizike, libër shkence, pa dyshim se fjala e Allahut subhanahu wa ta'ala është e plotë. Dhe çdo kuptim i cili është në ajetet kuranore, ai padyshim është hak, është e drejtë, dhe nën kuptimet e tij janë të drejta, janë hak, janë të vërteta. Por nuk duhet ndërtohet një lloj thirrje e cila të bazohet në këto çështje të imta, të cilat vazhdojnë të jenë dhe në aspektin shkencor, çështje në dilemë, dhe ngritja e një thirrje islame
e bazuar në këto çështje të imta, të cilat në aspektin shkencor vazhdojnë të jenë çështje në dilemë. Atëherë bëhet fjalë se në Kur'anin Kerim është sqaruar çështja e cila i bën njerëzve dobi në fenë e tyre, madje edhe në çështje që rregullojnë jetën e tyre, halali dhe haram. Nuk gjen në Kur'an se sa rekat është namazi i drekt, se sa rekat është namazi i kindis. Por se kjo nuk do të thotë se Allahu subhanahu wa taala nuk e ka sqaruar të çështë. Kjo është e sqaruar se në Kur'anin Kerim kemi urdhër që t'i bindemi Rasulit alayhi salatu wa salam. Në Kur'anin Kerim thotë Allahu azza wa jalla wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Ta zbritëm në ty dhikrin Kur'anin që ti t'i sqarosh njerëzve, pra ti të di njerëzit se çfarë ka zbritur mbi ta. Në një shpjegim tjetër ta zbritëm në ty sunetin që ti me sunetin ti shpjegosh njerëzve se çfarë zbritim mbi ta, pra Kur'anin. Kështu që realizohet shpjegimi i çdo gjëje. E bëm këtë shpjegim me qëllim që mos të argumentohet kush në këto lloj argumentesh të dobta për të dalë dhe siç kemi dëgjuar dhe vazhdojmë të dëgjojmë që për shembull këto tasat fluturues, UFO-t, janë ekzistent dhe këte e vërteton Kur'ani. Kështu kanë thënë shumë musliman, e disa të tjerë kanë tepuar në të fush. Mahnia e tyre është të thrasin njerëzit në bazë të këtyre çështjeve që i trajtojnë si mrekulli shkencore, pa dyshim se ne folëm në mësimin e kaluar, thirrja e njerëzve duke i tërhequr vëmendjen të shohin të krijesat e Allahut subhanahu wa taala, të shohin argumentet që janë rreth tyre. Por këtu bëhet fjalë për disa çështje të imta, të cilat janë dhe vazhdojnë të jenë çështje në dilemë dhe mes dietarëve të shkencës, siç kanë arritur disa. Atëherë surja Hadid ka këtë numër dhe ky numër është numri i hekurit në kimi dhe tek ajeti 42, numri 42 është kjo dhe është faqja kaq dhe kjo është temperatura që shkrihet hekurit. Këto gjëra nuk janë metoda dawa. Nuk janë metoda në dawa. Ajo që ka është e qartë dhe është metoda dawa ishte ajo që shpjeguan në mësimin e kaluar. Shikojmë, e fela e ndërune, i le sema i kejfa rufi atë, nuk e shohin qelin se si është në ngrejtu, ka pas tylla, min gajri ametin të rohën e ha, wa i le ibili i kejfa kulikat, dhe të dedja se si është kryuar, wa fi enfusikum, e fela të usihon, dhe vetët e ju e keni argumenta, nuk përshikoni, se ne duhet shkojmë ke temperatura e hekurit dhe numri i hekurit në rënditje në aspektin shkencor, në limine, do të thotë në të hymë në çështjet e cilat ne mund të flasim pa dije rreth Kur'anit të Kerimit. Derisa kanë arritur disa imamlar të këtij, të kësaj metodologjie, të vërtetojnë se njerëzit dënohen apo jo në varë, me incizime, me vendosje të aparaturave dhe ka hyrë në dilema me rusën. Kjo ka ndodhur disa problemet e gjashme me zendanit, dhe me gjithë zendanit. Dhe të është nënë së tepërmi me këtë qeshtje dhe ka gabuar. Kjo ka një kufi, trajtimi dhe duhet të jetë aty ku është e caktuar në Kur'anin e Kerim dhe mos të hym të trajtojmë çështjet e cilat janë në dilemë.
Kur'anit me përkufizimet shkencore, me përcaktimin e llojeve dhe përcaktimin e kufive, pengesave, ndalesave, nuk është diçka me dobi. Caktimi i kësaj forme për kufizimin. Sepse nëse ne do të vim të themi që Kurani është ky, ka këtë kusht, ka këtë kusht, ka këtë kusht, do të thotë nuk ka përqenë asnjëherë ky përkufizim me përcaktimin e kufive, të llojeve, të pengesave, të ndalesave. Pra, përkufizimet shkencore, s'ka përqenë asnjëherë ky përkufizim më precizë, më i saktë se sa istihdaruhu ma'hudan fi dhihni. Thjesht, përfryturimi i Kuranit, që e njohën të gjithë përpara të thotë imaginatës e ti. Kush është Kurani, e din, ai libër që ka në tavolin, dhe di e qëka është mes, dhe thotë këtyre dy kapakeve, është Kurani Kerim. Ky është përkufizimi më i drejt, më i sakt. Ose me një fjalë tjetër, cili është Kurani Kerim, është ai që fillon nga Bismillahirrahmanirrahim, Elhamdulillahi Rabbil Alamin, dhe i tek ajeti min el gjinneti o nas, teksturët nas, këtë pra është gjithë Kur'an. Tisa nga djetarët e tefsirit kanë kujtuar një përkufizim, ka thënë Kelamullah el munezzel ala Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam el mutaabbedu bitilavati. Këtë në shfjale Allahut e zbritur bi Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, adhruat Allahu me lezimin e ti. Dhe kanë hyrë në shpjegimin e tyre përkufizimeve. Fjale Allahut, fjale Allahut, hyrë edhe dhe të tëtë hadithi kutsi. Pra, ka zbritur bi Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, ka zbritur pra dhe edhe hadithi dhe Kurani. El mutaabbed bitilavati, dhe thënë, po mirë, adhurohet Allahu me leximin e tij, pse vetëm me Kur'anin adhurohet Allahu subhanahu teala me leximin e tij. Padyshim se leximi i Kur'anit ka vlera të mëdha. Pra hyrja në këtë lloj, në këtë formë përkufizimi nuk është shumë e dobishme. Përkufizimi më mirë, cili është Kur'ani, ky e merr në dorë dhe tregon ti. Ose nga sura Fatiha deri në fundin e surës Nas, ky është Kur'ani, shumë thjesht, shumë qartë. A njëhet Kurani me emra të tjerë përveç el-Kur'an? Po, Allahu subhanahu wa ta'ala ka kujtuar për Kurani Kerim emra dhe cilësi. Allahu subhanahu wa ta'ala e ka quajtur dhe ky është emri më i njohur el-Kur'an. Ku thot, inna hadha el-Kur'ane jehdi lilleti hi aqwam. Me të vërtet, ky Kur'an ullëzën të ka jo qëka është më e drejtë. Gjithashtu e ka quëtur Allahu subhanahu wa ta'ala Kur'anin El Kitab, që dhe tëtë libër, El Kitab. Laqad anzelna i lejkum kitaben fihi dhikrukum. Në kemi zbritur ne tek ju libër që dhe të ka përkujtim për ju. Gjithashtu Allahu subhanahu wa ta'ala e ka quëtur Kur'anin Furqan, që dhe tëtë ndarës, ndanë, pra të kotën nga e vërteta, pra ndanë, bënë ndarë. Të barak e ledhi nëzëllë al furqane, ala abdihi li jekuna lil alamin e në dhira. I lartësuar që Allahu subhanahu wa ta'ala, i cili e zbriti furqanin, mbi robin e ti, Muhammedin sallallahu aleyhi wa sallam, dhe që tjetë, për gjithë njerëzimin parajmërues. Gjithashtu është quajtur e dhikr, që do të thotë pra kujtim.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. نا مدفرتات كم زبيتو الذكر لنا دتروا أي متى. الشوات الجدازو تنزيل. تنزيل بعد يزود إزبريتو وإنه لتنزيل رب العالمين أي مدفرتات أشت برا تنزيل إزبريتوري që ka zbritur nga kriosi gjithësis. Emrat më të njohur janë El Kur'an o El Kitab. Kur themi mushaf, kemi për qëllim kur është i shkruajt. Kur'an është i lexuar. Po, është njohur edhe si libër të cilësohet si El Kur'an, pra me emrin Kur'an. Nuk ka, do të thotë, pengesën si të Kur'an ose El Mushaf, pa që është në, do të shkruar në letra, pra në një libër, El Mushaf. Ndërsa, cilësimi, Allahu Subhanahu wa Ta'ala, e ka cilësuar Kur'anin Kerim, duke thënë, ja, juhën nasu, قد جاءكم برهان من ربكم وانزلنا اليكم نورا مبينا ايونيرس يقاردون يوما الله سبحانه وتعالى ارغومنت تكيم اسبريتور نتكيو دريت تشارتسوس نورا مبينا نور دريتين دريت ده كيو دريت تشارتسون پر يو روغن në të cilën duhet të ecë. Gjithashtu e ka quajtur Allahu subhanahu wa taala hudan wa shifa wa rahma wa maw'iza. Hudan uzim, shifa shërim, rahma mëshirë, maw'iza përkujtim. Ya ayuha an-nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifa'un lima fi s-sudur wa hudan wa rahmatan wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. O ju njerës, ka ardhur tek ju prej Zotit tuaj një këshill, falemrim, shërim për ata që është në gjokse, pra nga devijimi, nga shirku, nga errësira e ignorancës, hudan ulzim wa rahmatun dhe mëshirë lil mu'minin për besimtarët. Gjithashtu e ka quajtur Allahu subhanahu wa ta'ala mubarak, libër i cili ka mirësi, përreqet. Wa hadha kitabun anzalnahu mubarak, musaddiku alladhi bayna yaday. Dhe këtë libër, si ne e kemi zbritur, është pra me mirësi të mëdha, të shumta, dhe vërteton atë çka ishte përpara ti, para Muhamedit, pra alayhi salatu wasallam. Mubin, qartësues, acilësit, pra veçori që ka Kurani i Kerim, është qartësues. Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Ju ka ardhur nga Allahu dritë dhe libër qartësues. Për bushra, për gëzim, nga veçoritë e Kuranit është që është përgëzues. Musaddiqan lima bayna yaday wa hudan wa bushra lil mu'minin. Vërtetues për atë që ka ishte më parë, ulzim dhe përgëzim për besimtarë. Çdo emër, apo çdo cilësi, veçori e Kur'anit, ajo është në pas të konsiderimit që kihet për kuptimet të cilat i mbar Kur'ani i Kerim. Këtu e përfundojmë me gjithësin për sot, insha Allahu Ta'ala në me gjithësin në arshëm, për thasëm të shkara vahjit dhe kuptimin të fjallës vahjit, lojet e vahjit dhe në vazhdim të insha Allahu Ta'ala. Sëpana dhe homo, bihamdike, është në la ilaha illa, në së të fërëve, në e të fërëve.